Me vendimet e fundit të Ministrisë së Arsimit, mësimi do të zhvillohet online për të paktën një javë në të gjitha shkollat e vendit. Por duket se procesi nga shtëpia është më i vështirë për maturantët, të cilët përgatitjet për provimet e maturës shtetërore, po I bëjnë nëpërmjet një platforme virtuale. Ndiqet një orar rigoroz, ku ora e parë fillon 10:11, ora e dytë zhvillohet 11:12 dhe ora e tretë 12:01, nga 60 minuta. Mësimi deri tani ka shkuar mirë për shkak se ishte le të themi një eksperiencë nga viti I kaluar, duke qenë që e filluam mësimin vjet online dhe mësimin tek akademia.pikal e bëjmë, kuptohet sipas udhëzimeve që ka dhënë ministria, aty bëhen pyetje të ndryshme, shikoj që pjesëmarrja e nxënësve është rritur, sepse janë ndërgjegjësuar dhe maturantët që nuk kanë më kohë. Ana Angjo është maturante në shkollën e mesme Gjergj Pekmezi në Pogradec. Edhe pse një nxënëse ekselente, ajo shpreh shqetësimin se metoda e mësimit në distancë mund të penalizojë mësimdhënien. Gjysmën e mësimit e zhvilluam tek platforma akademisë dhe gjysmën në rrjetet sociale WhatsApp. Sepse akademia ishte pak e ngarkuar, dhe këtë vit ne kemi provime dhe mësimi online dhe mësimi drejt për drejt me mësuesin ndryshon. Kështu që ne mund të krijojmë boshllëqe dhe mund të ndikojë edhe në provimet. Mësimi do të vazhdojë online në të gjitha shkollat e vendit deri më 19 shkurt. Përjashtim bëjnë 215 gjimnazet në 10 bashki të vendit, ku procesi në distancë do të zgjatet deri më datën 25 të këtij muaji.